Policia Shkodrës ka zbardhur dhe dokumentuar vjedhjen e një mjeti luksoz në plazhin e Velipojës. Shërbimet e komisariatit të policisë Shkodrë në zbatim të planit të masave për mbarvajtjen e sezonit turistik ka zbardhur dhe dokumentuar vjedhjen e një mjeti luksoz në plazhin e Velipojës. Në bashkëpunim me strukturat të drejtorisë vendore të policisë Lezh, pas një pune të mirë organizuar, u bë ndalimi shtetasit me inicialet AP 23 vjeç banues në Mamurras Kurbin. Ndalimi i këtij shtetasi u bë pasi dyshohet të jetë autori vjedhjes së automjetit luksoz tip Range Rover në pronësi të shtetasit me inicialet DD 53 vjeç banues në Tiranë, i cili ka qenë me pushime në plazhin e Velipojës në Shkodër. Ndërkohë vijon puna për zbardhjen dhe dokumentimin e ngjarjeve të tjera në të cilat mund të jetë i implikuar ky shtetas. Materialet ju referuan prokurorisë rrethit gjyqësor Shkodër për veprën penale vjedhje.